Zonja Zotrin, këtu, në dhom të intervjisës ka Menca Agjien, ajo është akuzuar për disa krime që ka bërë kundër njerëzimit dhe sot kemi ardhur ta marrim pyetje. Menca, do një avokat apo do i përgjigjesh vetë gjitha pyetjeve? Përgjigjem vetë. Je sigur për këtë? Kam gjithësinë avokat, përçi besoj që kam aftësi të mjaftueshme sa për të përgjigjur. Je sigur për këtë? Mos e sigurt. Mirë. Menca, sa vjeç je? Sa mendon ti? Po diku te 22. Po diku e ke fut kot. Se sa je? 19. 19 vjeç. Mirë, tani shpesh i akuzuar që të ke fansa falso. Do më thënë që ti i blen klikime, që i blen like, që i blen ato friendsat në Instagram dhe në Facebook. Po, e ke dëgjuar besoj. Kam dëgjuar, po është normale të fliten gjëra të tilla për njerëzit që janë më të suksesshëm në moment. Mirë, tani do ta provojmë. Do bëjmë e bëm një foto dhe do më bësh mua në Instagram tag. Si ke emrin Instagram? Turjan Yuska, bashk. Më bëj tag mua dhe nxjerrë dhe do shohim se sa like edhe do, sepse Enca tani është me mua, kështu që nuk ka mundësi të vër dikë dhe ti blej sepse nuk e dinte këtë ja bëra deri në fund të programit do shohim se sa like do na bën. Kam për të bërë diçka, do pendohesh, do bësh ta mbyllësh Instagramin fare. Po e mbyll, se kam problem, nuk e se kam ne. Kam për ta mbyllur ndoshta kam edhe për të ndjekur në shtëpi. Okej, okay, jepi. Atëre bëj atë, dakord. Deri në fund të programit do vërtetojmë se sa like kemi marrë, kështu që nisim intervistën. Enca ti je vjeç 18 mos gaboj, ja? Jo 22. Jo, e ka kohë prap. Sa je? 19 vjeç. Pra praktikisht je majorene dhe je e ndërgjeshme për atë që bën. Pse te videoklipi i fundit ti ke pira shash? Unë s'kam pira shash. Do më thënë, mama përgatita dhe masohen. Ta përgatitën. Unë kam ty mosura shash, jo pirë. Ke ty mosura shash, bravo. Që, pra do të thotë që vajza është ndërgjeshme për atë që bën dhe e njeh edhe praktikën. Ta kam mësuar Noizi Ashashen? Jo, unë personalisht nuk jam konsumatore, pavarësisht se çfarë mund të bëni për paraqitje skenike apo performancë televizive apo për klip, s'do thotë që është diçka që unë praktikoj në jetën time të përditshme apo diçka që më përfaqëson mua si person jashtë artit. Se si ke provuar asnjë Ashash? Se thua ti. Po. E provova për herë të parë aty ku xhirova. Aty mirë ishte? Jo. Po pse nuk mendon që Enca Enca është të jetë e njëjta edhe në sken edhe në jetën e përditshme? Jam e njëjta, thjesht tash jo. Paraqitja ime skenike do të thonë që është e njëjtë si ajo paraqitja e përditshme, do të thonë që unë shkoj në shkollë. Kujtë e veshur ashtu, ë? Si shkon e veshur në shkollë? Pa xhaket fara. Nuk. Mirë, sot do fakë ardhur fiks për të marrë në pyetje sepse zakonisht prokurorët edhe fillojnë edhe humbasin vëmendjen. Ti ke shumë qejf dekolten. Edhe Ice Bucket Challenge që kishe bërë tënde ishte kështu dhe ishte komplet dekolteja. E mendon që të qenë sensuale shet edhe njerëzit e duan? Unë nuk kam dhe një preferencë për dekolten, unë kam preferencë edhe për pjesë të tjera që nuk janë para i shumë të kun. Është diçka që unë e bëj, sepse më rri më së miri, fillimisht. Përse përket Ice Bucket Challenge, që rastin falenderoj publikisht shokun tim Dario Grori, që e ka bërë atë vitën nga i kënd që i e pa të arsyeshëm për ta bërë, sepse unë e kam parë vetëm kur është publikuar në Instagram, pas editimit që i ka bërë videos, absolutisht nuk ishte e qëllimshme, madje kam qenë edhe donatore aty Tani që të kam për balë këtu, kam për shtype se ti nuk është, je e mëndshur dhe i bënd gjitha këto provokimet qëllimisht. Për të arritur atë që do. Ndo shtë jam edhe provokuse. Vetë nga natyra. Vetë nga natyra. Janë dakord mami me babin për gjithë ka që bënd ti? Absolutisht, që çdo gjë që bëj unë është brënda limitit që unë ja lejoj vetes edhe limitit moral, jo për familjen time, po brënda një etike për çdo familje tjetër. Po pse, tani jemi 2014, Miley Cyrus bën çuditëra në skenë, Rihanna bën çuditëra në skenë. Absolutisht, I love them, ato kanë limitin e tyre për shtrirën artistike që ato kanë momentalisht, është worldwide. Unë kam limitet e mia dhe për momentin, për eksperiencën që kam, edhe kohën që kam muzikë, edhe moshën që kam, mendoj se gjërat që kam bërë janë mëse okay, edhe janë brenda limitit që unë edhe familja ime. I ke arritur gjitha këto sepse familja jote është se ti e ke babin të pasur, le të themi. Kemi familje që ka para, ka të ardhura. Dhe ke luksin që të bësh këngë, domethënë nuk është thjesht bësh një këngë me Noizin për shembull, të pranoj edhe të bëj bashkëpunim apo videoklipe të cilat kanë një kosto. Ti këto i ke bër, mendon që kjo të ka ndihmuar shumë apo Nuk para flas për gjendjen tim ekonomike apo familjare. E dim ne. Unë vim nga një familje normale, me të ardhura normale, s'më ka munguar diçka le të themi jetën time, ama për të arritur në këtë pikë ku janë dhe për të mbushur mendjen prindërve të mi që kjo është rruga që
un do marr dhe ajo që un meritoj, ka qenë një rrugë shumë e gjatë, sepse muzikën kam filluar muzikën në shkollën e muzikës dhe angazhimin tim nëpër festivale, talent shows në Shqipëri edhe jashtë. Ke filluar që 9 vjeç, që 9 vjeç. Kështu që ka qenë një rrugë shumë e gjatë derisa prindrit e mi ju mbush mendje që nuk ishte thjesht një tek fëmijërie, po ishte diçka që për cilën un isha lindur edhe vendosën të më mbështesnin, qoftë financiarisht dhe mbijeta mbështetja më e madhe. Tani ke filluar të fitosh vetë lek apo jo? Se ti bën koncerte. Mbështetja më e madhe është mbështetja morale. Sigurisht të bësh këngë me artistët më të mirë shqiptar nuk kërkon vetëm të kesh para, sepse jam e sigurt që kanë shumë artistë të rinj apo njerëz që duan të bëjnë famshën që kanë shumë para. Tani ti po bën koncerte. Duhet kesh diçka më shumë. Diçka më shumë, dakord. Presupozojmë që ti e ke atë derisa ke këto fansa, ke këto po bën xhiron e tregut. Ti ke filluar të fitosh vetë para, sepse bën koncerte. Apo jo, do më thënë praktikisht shkon në Europë. Kështë një konstatim. Po, ke shkon në Europë, bën koncerte me Noizi, në Gjermani. Je gati për të shkëputur nga familja, apo do vazhdosh akoma të rish me mamën e babën? Ke fjallën të jetoj. Të jetosh vetëm. E kam menduar, po ka dy probleme pse unë nuk jetoj vetëm. Problemi i parë është që unë nuk di të gatuaj. Dhe problemi i dytë është divat nuk gatuajnë vetë. Jo, a do më gatuash ti? Mos dia të gatuaj atë. Oh, do. Unë do vi do bëj kopshtarin. Do. Do vi se do të bësh. Do bëj kopshtarin. Vetëm inshallah nuk e marr shtëpinë në pallat. dhe problemi i dytë është që natën të gjoj zhurma edhe trembem, kështu që nuk. Po ti di ditën bën çfarë bën natën e kalon me mua, është ndar kjo. Oh. Kështu është slogani i programit. Kështu është Optapodi. Tani dëgjoj. Do të shkoj familjarët tonë te turistu. Ke frikë? Për çfarë? Ke frikë në përgjithësi? Në qartë të trëmë, se the natën dëgjoj zhurma dhe... Më trëmë bërësira. Trëmë bërësira, fleve dritën apur? Po vuaj sa. Je për këdhe lurti? Jo. Ha? Rime shumë me mamën apo me babën? Me të dy, me gjitha të qështja... Ja, të dy prindit e mi janë shumë të zënë... në profesionet që ata, kanë, me gjitha të më lidhur jam me mamin për shkak bi gjitha të punës. Tani mami rime ty se të ndjek në hapat artistik, apo jo? Normalisht shoqëruar është normale, jo, nuk është vetëm një shoqëruese për mua, sepse jam e bindur që çdo prind në botë do kishte dëshirën edhe do bënte sakrifica për ndjekur fëmijën për ta mbështetur si një prind, megjithatë në sensin e muzikës, mami për mua është më shumë se sa një prind që më mban xhaketën apo më thotë keq qen mami mos të ngacmojnë, po. Bën dhe kritikën? Absolutisht. Të bezdis ndonjëherë pranë asaj? Fakti që fakti absolutisht jo. Fakti që më ka shoqëruar që e vogël, që nga mësimet e kanto ose apo që nga rritur. Tani e rritur dhe normalisht do dhe atë identitetin tënd. Pikërisht kam akoma më shumë nevojë për mbështetjen e dikujt tjetër. Si ajo, për të më kritikuar. Më shik në sy. S'ka momente kur thua, "Bo, më çmeni kjo ti isha vetëm tani." Jo, absolutisht. Kemi krijuar një shoqja ime më ngushtë. Kam një marrëdhënie me të që flet gjithçka me mamin? Po. Flet edhe për dashur? Non existent boyfriends? Non, po mirë, kur ke fantazi, domethënë, ëh? Flet për shkakun për çe filanin. Morë ti për fantazitë tua flet me mamën tënde? Bravo. Mirë, në rregull. Ti ke shumë fansa në Arabi. Ktu fillon dhe pjesa që njerëzit dyshojnë. Ora kjo ku i gjeti, kështu e di bën ai. Si ka mundësi që ke ka shumë fansa në Arabi? Më shpjegoj një herë mirë të punë. Jo vetëm në Arabi, në shumë vende të botës, pavarësisht ata arabët bën shumë edhe bien shumë në sy duke qenë se është diçka me gjithë çuditshme për këngëtarët shqiptar. Prej videove, prej këngës apo pëlqen edhe videove publikuara më parë, videove para lajmëruese për këngën. Ato bën rrugën e botës, le të themi. Si vetëm... e bën? Pse nuk ka ndodhur kjo me Tunën, me Elvanën, me Dafinën, me këngëtare që janë on top në Shqipëri? Ata nuk di ta them, ndoshta di ta thon ata njerëz që kanë zgjedhur ta bëjnë share videon, ta pëlqejnë. Ka qenë një këngë lezetshme. Çfarë keti? Mirë, kënga, dakor. Çfarë keti pikante se ti e di kush janë aftë gjërat e tua më të mira që ka bër ka qenë vogël dhe ke bër namin sipas teje. Gjithmonë kam ditur që unë jam e lindur për të bërë këtë gjë. Vërtet. Edhe që një ditë je bindur. Absolutisht. Dhe që një ditë kjo gjë do të ndodh për mua. Edhe që do të ndodhte, edhe do vazhdoj të bëj diçka edhe më e madhe. Çfarë po bën tani konkretisht? Konkretisht përveç turit në Europë, që jemi bashkë me familjen OTR. OTR është on top of the rest. On top of the rest. Noizi është mbreti, ti je mbretëresha i bie. Në sa duket. Mbretëresha e grupit, ëh? Si e bëre Noizin për vete që dhe siç po thosha, përveç turit në Europë, jam duke marrë me disa projekte të reja. Më së fund me klipi i ri që del ditën e shtunë, bashkëpunim me Mozik, një këngë me cilën unë jam e ftuar dhe e dua shumë atë këngë, shpresoj që ta më pëlqejë. Është single i ri dhe përveç këtyre, vitin tjetër nis turi në vendet e tjera për jo shqiptarët, sepse për gjithë koncerte për jo shqiptarë. Po, kemi përfilluar turin në Turqi, edhe ture në disa vende të tjera në Europë, por që nuk kanë lidhje si ke gjetur me organizimin shqiptar. Si ke këtu një kohë të kanë kontaktuar vetë?
Po, më kanë kontaktuar vetë shumë shtëpi diskografike, madje edhe shtëpi të mëdha diskografike të huaja, kështu që jam... Dhe i dokumentosh? Po, absolutisht që po, në momentin që unë vendos të marrë një iniciativë edhe të marrë vendime të rëndësishme për sa i përket karrierës, për lidhje të mundshme me këtë shtëpi diskografike apo kontrata të rëndësishme, absolutisht që do të publikoj. Domethënë ti i bie praktikisht bas Rita Orës dhe dështimit të Bleonës, ti je e vetmja që do të ketë sukses jashtë trojeve shqiptare. Aty ku flitet shqip. Shpresoj shumë që ti jenë do të ketë artistë të tjera shqiptare sepse gjithsesi mendoj që artistët në botë nuk kanë diçka më të madhe se ç'mund të ketë një artist shqiptare. Vetëm gjë që e bën diferencën është puna. Për ta mbajtur suksesin. Çfarë do ishin gjendet të bëje për të arritur suksesin, për shkakun të shkoje në LA? Ato që jam duke bërë deri tani edhe mendoj që bashkë kam për të shkuar edhe aty. Do shkosh edhe atje? Je e bindur për të? Absolutisht. Vërtet? Mos mendoj që po deliron me që je vogël, je edhe ke ëndra? Gjëja që unë vlerësoj më shumë tek vetja është vendosmëria për të arritur diçka që unë e dua shumë, sepse e di që lodhem shumë për të dhe nuk besoj, nuk jam tip, nuk jam tip ëndrimtar në sensin që çoj ëndra me sy hapur e them ta bëj. Është diçka që ti brasmate, çfarë ke ti ndryshe se goca bukra ka plot. Absolutisht, ka femra të bukura, të talentuara. Çfarë ke? Kjo është pyetja, as vetë nuk e kam zbuluar. Më vjen mirë që e kam, nuk e di çfarë është. Megjithatë, se ke gjetur akoma. Ndoshta nuk besoj se do ta gjej ndonjëherë, sepse siç e thash, do thosha të njëjtën gjë, këngëtare të bukura ka plot, klipe të bukura, femra seksi, këngë të bukura, menaxhime shumë të mira dhe ndoshta edhe gjëra që ne vetë në Shqipëri na mungojnë. Megjithatë, gjërat e mira besoj që gjithmonë ndodhin për njerëzit që e meritojnë dhe punojnë shumë. Kush është komplimenti më i bukur që kam për fansa? E kam thënë dhe në një intervistë tjetër, nuk e di pse shumë e çuditshme, më pëlqen kur më thonë wow, sa e gjatë që ke. Pse? Të duket vetja e shkurtër? Jo, në fakt jam 1.75. Mhm. Pra ata që nuk e din. Për masat? 1.75 për masat e trupit? Për masat e trupit? Të vërtetë, mos ta gënje. Mund të masësh pas emisionit. Ne masim pas emisionit. Mirë, dakor. Na mungon metri, po do e gjejmë. Ngjyra e syve? Absolutisht blu. Mirë, ti të pëlqen gjatë gjithë kohës të flasësh gjysë shqip, gjysë anglisht. E bën për të qenë. Jo, nuk është se më pëlqen. Të vjen natyrshëm, më fal. Është diçka që më vjen natyrshëm sepse shumë miqtë të mi apo kontaktet, njerëzit me të cilët kontaktoj gjatë ditës, qoftë për çef, qoftë për punë, janë shumica anglisht folës. Mua më pëlqen shumë gjuha më e mirë shqiptare për ty. O, ka shumë. Tani, që të pëlqen pafund. Ka shumë. Një. Se di sot do të flas vetëm për veten time. Ashtu, përçi gjithmonë flasësh për veten tënde. Sot më ke ftuar për të folur për mua kështu. Po mirë, unë po për ty, por edhe për shijet e tua muzikore, apo jo? Absolutisht. Për mashkullit që do doje të kishe një bashkëpunim përveç Noize, se e dim që ke në grup. Përse përket këngëtarëve shqiptar, mendoj se realizova bashkëpunim me këngëtarin artistin shqiptar më të suksesshëm. Për momentin nuk kam ndonjë dëshirë apo jo, sinqerisht, nuk është se kam ndonjë dëshirë, pavarësisht se ka artist shqiptar me shkuaj dhe femra që i vlerësoj, nuk kam një plan projekt apo një dëshirë të madhe të momentit për të realizuar. Kush ka frymëzuar nga artistët e huaja? Kush ka qenë frymëzimi? Shumë, mbi të gjitha e para ka qenë Lady Gaga. She was like the biggest inspiration ever. Ajo ishte inspirimi më i madh, thot ndonjëherë. Okej, do dalin titrat këtu. Do dalin titrat. Pyetja tjetër që kam është që do e bëjë atë që bëri Bleona në tapetin e kuq. Personalisht, nuk e gjykoj. Jo, mos më thuaj këto normat morale këto. Jo, nuk e gjykoj as pak, mendoj që ajo ka qëllimin e saj dhe besoj që është duke dalë shumë mirë. Me mënyrën si është duke arritur, që është diçka që nuk është as e para as e fundit që e bën, por janë shumë artistë nëpër botë që e bëjnë. Po fonton ekipet, do e bëje? Duke qenë se ti ke pak, je pak kim brenda. Siç e thash, nuk do bëja diçka më shumë se sa ato që jam duke bërë momentalisht. Jo, flasim në një, po flasim se rritet standardi, kërkesat e Amerikës janë të tjera. Në një kohë të dytë, nuk po flasim tani, se tani e vërtetë e vogël sapo ke filluar dhe. Nuk janë gjëra që do t'i bëja sepse mbi të gjitha gjërat që bëj unë, të paktën në aspektin artistik, në skenë, në përshtatjen e muzikës time, nuk jam aq jam pak kontroverse, ama nuk jam në ekstrem. Nëse unë të trajtova qëllimisht si një gotë shumë të madhe, po ti je vetëm 19 vjeç, që do të thotë sa po del nga adoleshenca, ke pasur një adoleshencë të lumtur dhe mos më thuaj kam pasur shumë të lumtur, ka qenë një vajzë mbyllur, ke qarë, çfarë tipi ke qenë?
adoleshenca. Dhe nuk është shumë e largët koha. Të them të vërtetën, kam pas një adoleshencë shumë të qetë. Në sensin që nuk kam patur probleme me familjen, gjithmonë kam qenë shumë konstante në marrëdhënie me prindrit, çuditërisht, dhe nuk kam si të them që për të dukur e mirë para dikujt, por gjithmonë kam pas marrëdhënie shumë të mira me shoqërinë, me prindrit. Ndoshta me mësimet ke qenë shumë mirë. Kam qenë dhosja gjithmonë më e mirë e klasës time dhe vazhdoj të jam. Po çne, si ku e gjen kohën për të mësuar? Ky është sekreti im. Cili është sekreti? Që gjen kohën për të mësuar? Unë jam super heroin. Je super heroin. Ta thash ty, nuk e thash gjithëve. Po mirë, dakord. Jo, ajo, nuk ekziston ajo. Ajo është vetëm komercial, sa për të shikur. Po kjo tjetra ekziston, a? Normal. Po kur të zgjohesh, nga kjo ëndra, si do ta bësh? Nuk e di. Do të lutesh që të të mbaj në gjumë. Po u zgjova, do vitë të ndrojmë një realitet më të bukur me ty. Okej. Po, s'ma the, përveç Lady Gaga's. Shiko sa shumë likes ko marim, ha? Jo, në fund, kur do mbyllim intervistën do merrem me atë pjesë. Nuk më the cila këngëtare, më the Lady Gaga, po çfarë këngë këndoje kur ishe e vogël? Gjithmonë jam rritur me gjitha rrymat muzikore. Këndoja nga rap, rock, në jazz. Kam pëlqyer gjitha, prandaj ka qenë një formimi im i mirë muzikor, duke qenë se nuk kam qenë mbyllur vetëm në 2-3 rryma plus kam ndjekur shkollën për muzikë privatisht, paralelisht me shkollën e përgjithshme për kanto edhe pak piano. Kur ke puthur për herë parë? 16 vjeç. 16 vjeç. Ke vuajtur? Apo ka vuajtur ai? Askush s'ka vuajtur. Ka qenë një histori që u mbyll. Të marr me vuajt dike futje të di pam çudis. Ke you weird like what? Dgjoj. Domethën, u lidhe, u dashurua dhe u ndau. Apo jo? Nuk jam lidhur. Ka thjesht u puthut për të provuar. Jo. Ti je shtrig apo je gocë mirë në raport me shoqet? Unë jam një anjë. Unë jam shoqja më e mirë që një person mund të ketë. Unë vetëm kërkoj sinqeritetin te një person dhe jam gatshme të bëj shumë për shoqërinë. Tash vërtet mendon se je kaq e mirë sa shtuar për gjitha gjërat se i bie që dakord, super humor për te shakave. Është një është shprehje. Unë them që askush nuk është perfekt, gjithë bëjmë gabimet tona. Dakord. Tani më thuaj pak imperfeksionet e tua. Ja, për shumë kam friknatën. Ti po kjo s'është imperfeksion, kjo është fobi. Unë po them çfarë, domethënë kush çfarë të bën ty të dalësh nga vetja, të bëhesh e keqe, të sillesh keq me njerëzit, të bëhesh aq. Nuk dal nga vetja, në momentin që edhe në moment ku unë jam e irrituar apo e nervikosur, vazhdoj të jem vetvetja. Po pra, për shembull, kur nxehesh ti çfarë bën? Kur nxehem, varet. Ka madje ditë da unë dova një quote në Twitter që thotë femrat kur nxehen kanë tre mënyra të reaguari. Të bërtiturit, të qarit edhe thjesht nuk flasë me gojë. Unë jam një nga këto tre, varësisht nga situata. Varet nga situata. Kur ka qenë era fundit që ke bërë namin, ke thyer pjata, ke qara apo ja saruar? Nuk jam aq nevrike, po era fundit që jam nevrikosur ka qenë sot. Se? Ashtu nuk e them dot se ka dhënë. Kush nevrikosi? Mos e them më mirë. Nuk do e them më mirë. Mirë. Çfarë të lumturon? Çfarë të bën ty të jesh wow, të jesh high? Përveç asaj që mendoni se unë nuk jam konsumatore. e di, sinqerisht, përveç njerëzve që ato njerëz që numërohen me gishtat e duarve që unë i dua shumë, dhe përveç muzikës dhe fansave të mi atyre që më mbështesin këtë gjë që unë e bëj me kaq shumë dashuri, asgjë tjetër. Ti akoma ere, po imagjinon veten kur të lagësh? Po. Sa do kesh bërë botox, do kesh bërë ndryrje, do kesh shërbuar. Më pëlqen Më dua që çdo fazë të jetës time ta jetoj ashtu siç është, me të bukurat e veta. Për mua rrudhat janë të bukura, flokët e bardhë. Këngën do ta las një herë sepse edhe në momentin që ndoshta unë do të tërhiqem se qenuri një artiste skene dhe televizioni. Do të tërhiqesh nga skena. Të s'mund ta them kur. S'ke ndonjë plan që deri në këtë moshë pastaj nuk ja lënë ta bëj më këtë gjë, no? Unë s'kisha plan të bëhesha international këtë ditë. Dhe kishe plan të bëri international. Kisha si dihet. Domethënë, ti do vazhdosh të mendosh international tani apo kemi një këngëtare shqiptare? Think positive, mendo pozitivisht edhe gjërat mira do ndodhin, sepse nëse një njeri mendon negativisht për veten e vet, për jetën e vet, ta siguroj që asgjë e mirë nuk mund vi për kësaj. Këtë karakterin e ke trashëguar nga mami apo nga babi? Të dy bashk. Nga është mami dhe nga është babi? Mami është nga Korça, me origjinë. Babi është nga jugu, sërish nga Tepelena, janë të rritur në Tiranë. Qenë jam... ke pak si babi, dhe përthëm. Kjo labi brënda të Jo, në fakt, nga karakterin gjaj më shumë e mamin, me disa pjesë karakterit. I have like a strong character like my mom. Edhe kam atë pjesën emocionale shumë nga babi. Nga babi. Babi është i urti në shpi? Në shpi e me gjithë të urt. Mirë. Po...
çfarë tabuje do doje të thuaje ti në Shqipëri? Domethënë një gjë që të mbahesh në mend ti, se këngë, dakor, ti dhe ti e kupton këtë, e vajzë zgjuar. Këngë bëjnë të gjithë, edhe këngë të bukura madje. Po jo të gjithë ama bëjnë namin me këngët që bëjnë. Tani jetojmë në botën e klikimeve. Domethënë Psy nuk është Michael Jackson, po Psy thyr gjitha ato rekordet në YouTube. Ti çfarë tabuje do doje të thyej që ti e nuhat, që ti e di që kthyerja e kësaj tabuje do sillte pafund dhe do thoshin okay, Enca e ka bërë para këtë. Unë e kuptoj. Dhe po t'jap disa shembuj. Për shembull, Adelina Ismail ishte para femre e cila ka dalë në një mënyrë ekstravagante në skenë, Bleona pasaj pak më vonë, Ledina Çelo, domethënë në Shqipëri nuk është se s'kan ekzistuar femra. Unë me fare që kanë bërë flokët në gjyra. Okay, po flasim për tyre tabush. E tyre tabush me filta. Nuk mund të kesh kurrë, unë nuk jam futur në këtë fushë. Me mendime që dua të thyej një tabu apo dua të ndryshoj botën. Tani e pjesë showbizit. Çdo gjë vjen gradualisht. Unë nuk mund të vendos vetes time një objektiv kaq të madh, sepse thua thyer tabush është diçka shumë e madhe. Nëse diçka do ndodh me kalimin e kohës, edhe besoj që më vonë, sepse me rritjen time rritet muzika ime dhe mesazhet. Një lloj nuance të klipi me atë shoqen tënde ku ti me shoqen i bënit noizit një triki. Për shembull, do puthje ti një femër në videoklip? Ajo mbetet për të zbuluar. Kur do ta zbuloj? Ku të shifim klipin tjetër? Te klipi tjetër? Tjetër nuk e përcaktova. Nuk e përcaktova ky apo një tjetër? Apo një tjetër, apo një tjetër, apo ndoshta kur? Apo ndoshta kur. Kjo mbetet për të parë. Do e shohim pak sa. Hajde, e shohim një herë. Si do e vesh emrin djalit kur t'lindesh? Do bëj vajzë. Do bësh, si do e vesh emrin vajzës? Nuk ta kam. Se kam frikë se mos ma vjedh. Jo, nuk ta vjedh, po. Do ma vjedh. Ti vërtet s'ke të dashur? Është diçka thjesht e pasur të dashur, është diçka shumë personale që unë thjesht nuk e ndjej ta ndaj me askënd. As nuk dua se e di që shumë personazhe e përdoren qoftë pozitivisht. E përdoren pozitivisht. Sensin një lidhje për të rrecë më shumë mendja apo nuk jam e lidhur për të treguar që jam një vajzë ndershme. Unë nuk do të flisja as pak për këtë sepse nuk dëshiroj që jeta ime personale të influencojë mendimin e njerëzve për mua si artiste. Duhet mbetet gjithmonë Enca shohim televizor, Enca shohim në skenë dhe kaq. Vetëm kaq, po s'mund të jetë vetëm kaq. Ti e di apo jo? Unë po them që dua do mundohesh. Ti vetë kaq. Je e lidhur, je dashuruar. O Turi. Çu si bie shkurt djalë? Se nuk i bie shkurt. Sa u bën? Okej, për momentin kemi 5333 like. 5333 like për diku te 20-25 minuta, a? Po, për 20-25 minuta. 20-25 minuta, 5333 like. Dhe shkruaj në rabët. Tani e kam ata rabin që... Ty të është rritur numri followers. Po, nuk e do të shofte. Nuk e kuptoj ai arabi pse na bën like. Më fal, të kanë erdhur edhe komentet e para nëpër foto. Njëri thotë Enca's fans are cool. Okej, okay, për ty nuk i besoj. Lol. Po, në rregull, pas kanë ardhur komentet. Që mos u ngatro me fansat e mi. Jo, më s'kam punë me fansat e ty. Unë nuk jam pjesë. Torian Hus, gjithsesi. Dakor, mos më vristi. Domethën, pesha ka. Jo, nuk po të janë shumë do flas për veten, po unë doja një emër që se ti je 18 vjeç. 19 vjeç, po ta ura, nuk ta rrita. Ne problem ke çfarë? Nuk ta rrita mos. As mos ma rrita, as mos ma ura. Ka humbur memorin, ka humbur memorin. Edhe unë jam shumë ngeshur. Tani më dëgjoj me vëmendje. Nuk më the. A ke ndonjë model? Që inspiron të bëhesh për që të ka inspiron tani, jo Lady Gaga që janë fëmijë. Tani. Të gjithë njerëzit kemi role models, persona për cilëve inspirohemi, edhe këta janë qoftë artist, qoftë njerëz që ne kemi kaq pranë për dëshmërisë siç mund të jenë prindrit tan. Besoj që gjithë çështja është të marrësh pak nga gjithë, më të mirat e gjithëve, edhe mbi gjithat që ndrosh besnike asaj që ti vërtet ndihesh, edhe të mos shtirësh për të pëlqyer nga njerëzit më shumë. Je mendje madhe ti. Apo ti thua që unë jam mendje madhe? Po të pyes, a je mendje madhe? Ti isha mendje madhe se të kisha fotë foto me ty. Ja, ashtu, e? Po unë jam mendje madhe. Unë nuk jam ashtu lastuar. Okej, okay, normalisht. Elastica vogël, në fakt, kjo thasjame për këdhelu, për gjinjeve, jeshtë super e për këdhelu, për këdhelin pa fund edhe mami dhe mbabin. Just because I'm funny, it means jam e për këdhelu. Dhe thot me që unë jam simpatike dhe lezeshme, nuk do të thot që jam... Po funny, po të qesharake, si them. Jam ca fjalë që nuk kam përkthim shqip. Fani, po, e lezeshme në një farë mënyrë. Jo, fani, nuk. Që pyetje ti bëj unë. Oh? Po. Tani do e mbyllim intervistën. Ishte lexon ti libra? Po. Libri fundit që lexon? Libri fundit e kam në dorë. Nuk dua ta them titullin. Po se kujdes. Nuk është 50 Shades of Grey? Po kujdes se kam, domethënë do thon një ajo budallaqja nuk lexon e prandaj se thati. Jo, lexoj libra, po nuk vërtet nuk do. I para fundit cili është? Libri që lexoj është momentalisht një libër që kam marrë vetë edhe kur jam në koncert në lëvizja. Flet për fushin e femrës, megjithatë nuk do të flas më shumë. Është shefja Google-it?
No. Ok, mirë, në regull. Tani më thuaj sa është tarifa për të pasur një koncert për të parë live event-ën? Duhet flasësh me menaxherin tim. Kush është menaxheri? Menaxheri. Ta them pas emisionit. Pas emisionit. Mirë. Noizi ka të bëjë në karrierën tënde në aspektin menaxherial? Deri diku po. Ja di për ndër Noizi që jep këtu ku je? Absolutisht. Po, ai njëri përveç se për mua është tashmë familje, është nga njerëzit që dua më shumë. Më ka ndihmuar shumë edhe si artist. Jo vetëm ka inspiruar ai si artist, po dhe ka qenë ndoshta artisti i parë që më vërtet më ka mbështetur me gjithë zemër në fillimet e karrierës time, ndaj këtë ja di vërtet. S'do bësh mos më njohë se kur të zihesh me Noizin pas disa vitesh? S'kemi për të zënë kur. Ne zihemi për ditë, ama sa herë që zihemi aq më shumë duhemi. Po do bëhet një këngë me Getoarin? Sharap. Mirë, nuk do bënde një këngë me Getoarin, sepse Noizi dhe Getoari ka një konflikt që ne në fakt unë kam zgjidhur Noizi stresin në emision tek Mosunze, po dhe Noizi Getoari një ditë do i vë përballë, sepse showbizi është i bukur për aq kohë sa ka konflikt dhe kur artistët zihen në fundit koncertet shkojnë vuk, klikime gjithashtu. Enca, ti nuk je dhe aq e vogël sa që ke moshën tënde biologjike, sepse i ka kuptuar se si funksionojnë telat që duhen lëvizur në showbiz. Besoj që e kalove me sukses provën e të qenë këtu në hetuesi. Edhe pse dekolteja duhet ishte pak më e madhe për mendimin tim dhe hetuesi do. Dhe mua më kritikojnë për dekolten time, ndërkohë që janë po të njëjtit njerëz që lutan kaq shumë që dekolteja ime vjet në pa. Faleminderit Uraniska. Kishte lësoni personte, e kuptuat besoj të gjithë mesazhin. Faleminderit. Edhe e mbyllë, keni bërë gjatë ditës, në radhën do e kaloni me këtë se, jo me mua. Erdi fundi edhe për këtë javë, miq. Tani gjumë dhe mereni shtruar. Nesër është pushim. Bashkë do të shihemi të martën. Deri atëherë miru takofshim. Dhe natën e mirë.